Që ka dëgju, mram, çka keni përshpërit? Po mbrëm kemi folë për Aldon, dy tre budalliqe. Më kam thënë që në qoftë se unë doja të bëja loj, e mund ta bëja shumë kollaj me Laertin. Mund ta bëja shumë kollaj me Aldon. Po nuk më çon ndjenja për ta bërë atë gjë. Është diçka që e bëj me zor. Kurse me ty është diçka tjetër. Prandaj. E bëj me qef. Pa çka se në ca vende duhet ta frenoj veten. Mundohem ta kontrolloj situatën. Pse? Të kam thënë që në fillim nuk dua të lëndoj njeri dhe të shikoj dikë në gjendjen e saj më të keqe. Ose ju vazhdoni. Keni ato cicmit me njëri tjetrin. Që cicmit s'është për zemra. Ore, unë ja kam bërë qartë për fillimit. Po, sot po i kërkoj llogari. Debate mund të kemi, debate mund të kemi zemra. Sa jo vjen, jo kështu jo ashtu. Unë kam diçka nuk du më shokun me, s'du me përfundu në debat me të. Pse? Se hedh në fjalë pastaj që se duroj unë dhe duhet me ja kthy. Po ajo duket si xhelozi, më Kështu që shumë. Kush? E ime apo asaj? Asaj po, edhe jotja. Pse? Kur i thua ç'm ke bërë ti mua me gjestin. Nejse. Jo, e ke gabim. Unë ja tregoj krejt.